Sondazhi i fundit që ka bërë pikërisht Euronews ishte që Edi Rama nuk e pranonin pakën 56% të qytetarëve. Zotin Berisha mbi 70%, Ilir Meta mbi 90%. Pra e keni vetë përgjigjen tek televizioni që ju përfaqësoni. Shqiptarët janë lodhur nga këtë lloj mekanizmi. Shqiptarët, domethënë, imagjinojeni një 2005 të re në zgjedhjet e ashme. Pra ai profil që kishte Partia Demokratike në 2005-ën, që ishte gjithsesi shumë më mirë se sa i 2009-s me LSI, se çka ka ndodhur për ju, se si është qeverisë në vendin atë periudhë, dhe një njerëz si unë ose si kolegu im që është aty, çfarë duhet bëj ai për të marrë një vend pune të merituar dhe nëse është super i kualifikuar. Do të thonë këto lloj mekanizmash, asnjë prej nesh nuk i harron dhe të gjithë ne e dim se çka kanë qenë. Dhe nëse nuk bëhet me akulpa, dhe nëse nuk ka figura të reja të pakonsumuara që me të vërtet kanë ndjerë patriotizmi dhe kanë energji e domosdoshme, si profesionale për të ndryshuar atë vend, asnjë gjë e re nuk ka përdojë. Dhe Rama do të desë kryeministë nëse nuk largohet në vullnetin e tij politik ose nëse nuk i bën kuç brenda partisë, sepse partitë e majta zakonisht kanë edhe këto lloj mekanizmi kur dikush është i përjeshur e nxirin për gjah ose e bëjnë që të shkojë të internohet në Siberi ose në diçka të ngjashme.